Nuk e di se si po më duket, sigur, Sikur? Sikur? Sikur po festojmë vitin e ri. A viti jot ky, Gëzime? Po. Viti G, hajde G, hajde. Regina, Po, mam. e lodhur më dukesh. Jo. Thjesht po bëj dy turna atje te puna. Por tani që Arnoldi ka filluar punë si kamarier, besoj që do jetë më e thjeshtë. Surprise! Nga më në punë. Jam shumë e lumtur. Do me thënë, do vish. Si? Të vi? Do kthehesh me ne. Oh, nuk... Ca jo? Ah, do më thënë shtrum darkën konë? Si keni shtruar darkën që të kthehem unë? Jo, thash. U shpreh gabimisht Arnoldi. E di ti si e ka ky, ma e pa me. Por gjithsesi duhet dish që kur ike ti na mori lumi. Do mos e thuaj, ja kemi Po, dalë mama. për mrekulli? Për mrekulli. Moj, ti fillove të kursesh. Ti fillove po. E, fillova. Edhe ti fillove të gatuash. E po tani, Ju nuk keni nevojë për. Gëzime. Jo, ja, mam. e, ja, e sekond. Shpia e mirit, o, edhe Gëzimës. E shpia e mirit pa Gëzimën o bosh. E që të sjellësh mirit Gëzimën, do të thotë që ti të sjellësh edhe kalamojve Gëzimën. Ju doni që të kthehem. Po, mama. Po. Kam kushte. Kushte? Po mirë. A, më, që, që, E para, ti Unë, që? do fillosh punë. Jam shumë dakord. Po, madje ka kohë që sheh. Tjetra. Do bëjmë kalendarin e gjithë punëve të shtëpisë për javën. Hekur, plera, En. lura, en. Do i bosh ti? Jo, do të bëjmë të katër. Të katër. Ah, jo, do i ndajmë, ah, do i ndajmë. Edhe. Edhe? Edhe? Një herë në javë. E donë, E dua. donë. E dua një darkë, kështu si kjo. A, da, Po. da. Ha. Selimi duhet bëj video të kërkoj falje publikisht për gjithçka që ka thënë. Ashtu Dakord jam. diskutare. Dakord jam, ashtu se ka të Po, kru, po, flasën po, drejt. po. Herë? Për të mira e gëzime. Për të mira e gëzime, ti se në herë dhe gëzime. Unë gjithmonë kam qenë transparent me ju, sepse jam burr me bë të madhe, dhe të jesh burr do të thotë që disa herë duhet të kërkosh edhe falje dhe ndjesë. Interneti më. Interneti? Hmm. Dhe ke teq prapa ajo kokra e ajo E. ajo vajza mirë si. Ah, lere se të shkoj unë. Marrë edhe këmishën e natës. E që, Flek këtu, sonte. Surprizë, ti Do flek këtu. Do flek.